Unë do të kemë Simon Shkrelin në lidhje të drejtë për drejtë, për të marrë të rejat më të fundit sa i takon hetimeve që po kryen, dhe ndarje së përgjegjësive për gjithë çfarë ka ndodhur. Kujtojmë se dy të plagosurit që janë jashtë rrezikut për jetën në spitalin e traumës janë marrë në pyetje nga policia dhe kanë dhënë dëshmitë e tyre për ngjarjen. Simon, të përshëndes. Simon? Përshëndetje. Atëherë, vazhdojnë hetimet pa dyshim, çfarë ka të re? Cilat janë detajet që dalin nga këto hetime? Dhe a mund të themi ne sot që kemi një kronologji të paktën në një përqindje të caktuar të zbardhur të asaj çfarë ndodhi? Simon, më dëgjon? E tentojmë edhe një lidhjen me Simon Shkrelin. Këto janë edhe pamjet e vendngjarjes. Aty ku konsumuar gjithçka në hotelin e familjes Gocaj, aty ku familja Ferracaku kishte shkuar për të zgjidhur mos marveshjen apo konfliktin e ndarjes së zonës së shezlonëve në plazhin e Velipojës. Katër viktima, dy të plagosur, më shumë persona të përfshirë në konflikt sipas policisë nga të dhënat që dimë deri më tani. Njëri prej viktimave vetëm 20 vjeç, krejtësisht i rastësishëm, pra jashtë konfliktit mes dy familjeve, ka patur prononcime deri tani nga palët, që se cila pretendon të drejtën e vetë, mi mbetet drejtësis të përcaktoj gjithë shfarë ka ndodhur, ndërkohë që hetimet vijojnë për të patur më të qartë gjithë kronologjin e ngjarjes së rëndë ndodhur në mesnatë. Në një kohë kur pjesa më e madhe e pushuesve ishin duke u qetësuar dhe natyrisht të gjithë janë larguar nga hotelet, askush nuk ka mbetur më aty. Këto janë edhe pamjet e viktimave. Giovanni Gocaj dhe Edmond Gocaj ishin dy vëllezërit 37 dhe 25 vjeç që gjetën vdekjen, po ashtu djali vetëm 20 vjeçar që ishte thjesht kamarieri që punonte, kujtim Ferracaku është viktima e palës tjetër që gjeti gjithashtu vdekjen, dy persona të tjerë të plagosur gjende në spital, tre persona janë të shpallur në kërkim që janë po të familjes Ferracaku, që besohet se janë pjesë e kësaj që ndodhi. Hetimet vazhdojmë dhe do të presim pa dyshim se cili do të jetë vendimi dhe zbardhja e plot e gjithë kronologjisë si ka ndodhur ngjarja. Mirë, kthehemi në studio. Dhe do të shohim në vazhdim një tjetër material që lidhet po me këtë ngjarje, sepse Hasan Ferracaku është personi që ka mbetur i plagosur në masakrën e Velipojës dhe më herët në dëshminë e tij ka deklaruar se kanë qenë djemt e gocajve që kanë qelluar të parë me armë ndaj tyre, ndërkohë që ata pretendojnë se kishin shkuar për t'u sjeruar. E shohim. Hasan Ferracaku, që mbeti plagosur nga përplasja me armë në Velipoj, ka treguar për hetuesit se sheri nisi për vendosjen e çadrave. 54 vjeçari ka deklaruar nga spitali traumës, ku po merr mjekim, se ka shkuar në hotelin e familjes Gocaj, me vllain kujtim Ferracaku, për të sqaruar situatën. Fillimisht, kemi zhvilluar një debat tek shezlonet në plazh, sepse ata i kanë vendosur në vendin ku këtë vit e kemi pasur të drejtën ne, pas aplikimit që kemi bërë. Pas atij debati kemi shkuar në darkë tek hotel Gocaj për të sqaruar me familjen Gocaj. Jemi ulur në tavolinë për të biseduar. Ne i kemi thënë që do gjejmë një marrëveshje, pasi ata kishin vendosur më përpara shezlonet në një kohë që këtë vit kjo e drejtë ishte e jona në bazë të aplikimeve. 54 vjeçari ka sqaruar policisë edhe dinamikën e ngjarjes. Ai thotë se të parët qelluan vëllezërit Gocaj. Gjatë bisedës ka nisur debati dhe gjërat janë acaruar duke bërë që të përdoren edhe armët. Ne kemi shkuar për të folur dhe për të gjetur një zgjidhje për shezlonet, por situata u acarua dhe pas krismave të armëve nuk e di çfarë ka ndodhur më. Di që ata kanë qelluar ndaj vëllait dhe ne të tjerëve, dhe në atë moment vëllai është vetëm mbrojtur. Unë nuk kam qelluar dhe kemi shkuar vetëm për të biseduar, sepse janë njerëz që ne i kemi njohur dhe kemi pasur marrëdhënie të mira. Burime nga grupi hetimor bëjnë me dije se janë sekuestruar 6 armë, pistoleta e Kalashnikov. Hetuesit kanë sekuestruar 18 gëzhoja, 13 gëzhoja pistolete dhe 5 automatiku.
Ngjarja e rënë ndodhi mes natën e së dielës. Nga përplasja me armë mes dy familjeve Goca e Ferrat Caku, mbetën të vrarë 4 persona dhe 2 të plagosur. Njëri prej viktimave ishte edhe 20-vjeçari Musain Zeneli, i cili e kishte edhe ditën e parë të punës. Mbetemi në të njëjtën çështje dhe kam Simon Shkrelin nga Shkodra në këtë qasë në lidhje drejt për drejt. Simon, të përshëndesë sërish. Atëherë, sa i takon detajeve të reja nga hetime, çfarë ke mundur të mësosh? Atëherë, nga sekuestrimi i armëve të cilat janë gjetur, janë dy armë pistolet, që janë gjetur në vendin e ngjarjes, rezulton se dy armët i kanë, pra kanë qenë në përdorim nga Kujtim Ferrat Caku dhe Gjovan Gocaj. Ndërkohë që njëra nga armët, informacioni i cili nuk kam arritur ta zbuloj se cilit personi ka takuar arma e pa zbrazur, pra njëra armë ka qenë nuk ka zbrazur, a është arma që është identifikuar si arma Kujtim Ferrat Cakut apo e Gjovan Gocaj, megjithatë hetimi do e tregoj duke qenë se gjithë janë marrë edhe shenjat e gishtave pavarësisht viktima, por ende mbetet mister se ku janë zhdukur armët tjera, ku të paktën deri tani nga ana e policisë, nga ana e hetimit janë gjetur 6 lloje gzhojash në vendin e ngjarjes, pra zhdukur se kanë pasur edhe 6 armë të tjera. Përplasja me armë ka zgjatur atë natë disa minuta mes palëve. Pritet që hetimi të nxjerrë edhe përgjegjësinë. Po bëhet edhe këshyrja e kamerave të sigurisë për të verifikuar deklaratën e Hasan Ferrat Cakut, i cili është shprehur se fillimisht janë ulur për të biseduar, por situata ka agravuar dhe më pas kanë marrë armët. Ende është e paqartë nëse familja Ferrat Caku dhe familja Gocaj në momentin e takimit me njëri tjetrin kanë pasur armët me vete apo armët janë marrë me shpejtësi, duke qenë se kanë qenë edhe janë pare pran hotelet, Hotel Fantazia dhe Hotel Gocaj, pare pran njëri tjetrit. Ende pritet pra që të shihen kamerat e sigurisë, janë sekuestruar dhe kamerat e sigurisë edhe të Hotel Fantazia për të parë dhe për të bërë të mundur zbardhjen e gjithë dinamikës së përplasjes mes dy familjeve ku kemi 4 viktima. E qartë. Ndërko, për të sjaruar edhe një pik tjetër që është pak e pashjartë, më ke raportuar më herët, Simon, se janë dhe 3 personat të tjerë që i përkasin familjes Ferrat Caku. Janë djemë të mos gabojmë të Kujtim Ferrat Caku që janë të përfshirë në këtë ngjarje? Që ndodhë me ta? Jo, janë djemë të Hasan Ferrat Cakut. Kujtim Ferrat Caku ka pasur vetëm një djalë. Po, a i që vramë... 2018 në me 2 shtator të vitit 2018. Këta janë djemë e Hasan Ferrat Cakut, ndërkohë që 17 vjeçari mbetur i plagosur është nipi i Kujtim Ferrat Cakut, djali i vajzës së Kujtim Ferrat Cakut tashmë. Patëmir, 2 të plagosurit ndodhen në gjendje të mirë, pritet të paktën sipas informacioneve që ne kemi që të bëhet edhe caktimi masës së sigurisë që sipas gjitha gjasave të bëhet tek Spitali Traumës në Tiranë, ku edhe janë të shtruar të dy të plagosurit, por që deri tani nuk kemi informacion për orën ose momentin. Gjithçka varet nga procedurat që janë procedurat e sjelljes së dokumentacionit dhe nisjes së procedurës dhe pastaj shkurja deri tek Spitali Traumës nga gjykatë si prokurori dhe avokatë. Si palve për të përcaktuar masën e sigurisë. Ndërko, Simon, me qëse më herët e kemi bërë qartë që në hotel ka patur kamera sigurie funksionale dhe ato janë marrë nga ana e policisë. Për te i dëshmive që mund t'japi njëri apo tjetri, treguaj si i vërtet se qëfar ka ndodhur në rrasë e do tjetë vendjarja është në rezene kamerave, do t'jem pikrisht pamjet filmike. Qëfar ndodhë me to? Êshtë thëndi qka? Ka në një detaj që vjen nga policia? Nga grupi jetimor? Nuk ka detaje nga grupi jetimor, detaje në lidhje me këqyrin e kamerave të sigurisë, sepse përpunohet me ekspert, duke qenë se ka qenë arsir dhe një pjesë e mire kamerave janë vendosur shumë vite më përpara, pra nuk janë kamerat të viteve të fundit dhe cilësia tyre është, temi kështu, është cilësi mjaftë të dobë dhe jo nga ato cilësit e fjallës të fundit që i kemi, janë vendosë kamerat, kanë vite që janë vendosur dhe pandaj, edhe grupi jetimor po vonon për të bërë edhe zbardhjen e plotë të këtyre kamerave të sigurisë në momentin e përplasjes për të nxjerrë pastaj edhe përgjegjësinë. Megjithatë, do jetë hetimi dhe sipas informacioneve që un kam qenë nga grupi jetimor
i ngritur nga me drejtim të nga prokuroria e Shkodrës bashkëpunim me policinë e shtetit, po punohet intensivisht për zbardhjen e plot të kësaj ngjarje dhe për nxjerrjen e përgjegjësive të secilit të përfshirë në këtë konflikt. Simon, falenderoj atëherë. Faleminderit edhe për këtë raportim, për këtë ngjarje të rëndë të ndodhur. Të shohim se çfarë do të dalë deri në fund të këtyre hetimeve. Ne ndërkohë kalojmë në një hapësirë publicitare, por do të jemi sërish bashkë me të tjera zhvillime të ditës.